Ferizaj edhe në vitin 2024 nuk po bëhet me spital. Kjo krejt pas zvaritjes së përvetshme të këtij projekti që do zgjidhte problemin e shërbimeve shëndetësore për qytetin e dytë nga zhvillimi ekonomik. Ministria e Shëndetësisë së fundmi ka ndarë buxhet për konkretizimin e projektit, por përsëri jo për finalizimin e objektit. Nën kryetari i komunës Lulzim Aliu ka thënë se kjo çështje po prolongohet për shkak të politikës. Sa herë që po ka vritje për publikut, pse nuk është të vazhduar ndërtimi i spitalit, ministria nganjëherë po qet kësi lojme që jemi të ndo tash. Në fakt, buxheti për spitalin është kryer në vitin e kaluar. Dhe është projekt 3 vjeçar, e kam prapo për me përfundu spitali për 3 vite. Nuk ndori 3. Për këtë vit, vitin 2024, ndarja është dikun 500 mijëra, me sa diun, dhe këtë këtu para janë të ndara për finalizimin e projektit, se si ka mund ndërtu spitali. Jo me fillu punimet dhe mund lidhë kontrata, po si ka mund ndërtu spitali. Në fakt, për kundër asoj që në takimin tash para një vitit të ministrit, i cili ka premtuar që spitali do të përfundoj, do të vazhdoj së ndërnduari, nuk do të ndikohet nga politika, bile pat përmend që edhe në takimin që e kemi pas, nuk ka thirë njerës që kanë ndikim politik, si që janë deputetet që kanë pas një zonë kritik ndaj këti projekti, na pat mbush mendjen që kjo projekt nuk do të zvaritet mo, po faktikisht ndodhe e kundër ta. Për kundër këtyre deklarimeve të vazhdueshme të ministrit, vetëm ideja se çka duhet me bërë me spitalin ka zgjatur dikon 7 muaj, 8 muaj. Në fakt, është dasht më marrë një konsultim sepse këto vritjet e punëtorëve të spitalit, shëndetësorë, mjekëve të spitalit, ka qenë si kërkesë që sallat e operacionit me qenë me një katë. Dhe këto kemi ditë edhe ma herë dhe kemi provu dhe gjatë ndërtimit sa ka qenë kontrata në e vlefshme, domthonë kontrata e kaluame, jemi pas munduar që me bën këtë ndryshim. Gjithashtu edhe operacionet me qen në një kat. Me idejën që edhe numri i stafit pasaj me qen më i vogël sepse është krizë, edhe ministria vazhdimisht ka thonë që ka krizë për punësime, nuk mund punësoj numër të madh të stafit, edhe kemi përçafuar edhe na si ide. Tash domthonë 7 muaj janë harxhuar, morte kjo ide që e kemi ditë edhe më herët që duhet me fut në funksion. Të gjitha sallat e operacioneve me qenë me një katë, ndërkaq kishin ardhur edhe me një përfundim që laboratori mos me qenë në Bodrum, sepse e kanë marrë frikën nga uji, edhe pse dihet fakti që uji që po mblidhen në Bodrum tash nuk është çështje e hidroizolimit, por është çështje që është objekt i hapur dhe uji nga rreshjet domethënë mbushet dhe kanë harxhuar këtë para për zbrazjen e atij uji, sepse është objekt i hapur. Sërë që ka të rishura, a i prap do të mbushet. Ndërsa tash, informacionet që kemi, jo zyrtare, gjithsesi, kanë shpallë tenderin për projekt. Projektit tash, si ka mund ndërtu, si ka me fillu vazhdimi i ndërtimit të objekt. Kjo, si pas përvojave që kemi, e sidomos si pas përvojës të ministris, që vetëm për idei ka hargju 7 muaj, 8 muaj, sigurisht që edhe kjo, realizimi këti projekti ka me zgjatë dikon 6 muaj, 7 muaj, 8 muaj. Do më thonë që shansat që fillimi ndërtimit spitalit për më ponë teren që janë të ndërtu, nuk e besoj që të ndodhë në këtë vetë, ose të ndodhë në pjesën e fundit vitit, që në qëfëse e marëm tash si qytetarë ose në aspektin politikë qëfëse analizojmë, po i bie që këtë kjo zvaritje është bon për shak të ndikimit që do të kertë në kohën e zgjedhjeve. Do më në gjithë këtë papunësi që në gjithë këtë ngecje, në gjithë këtë ngadalësim të procesit që është bërë që 2 vite, më arte ajo në meni mashtrim që të tarëve më jepon që ja, na do të ndërtojmë spitalin. E vërtit e vashë që ata spitalin s'kam pasore pa vazhdo. Krejt këtu janë lojra politike, sepse nuk mund të ngecë një projekt i cili është ndërtu, me ngecë për kundër atyre propagandave që kanë tentu me bërë që ja projekti është keq, ja është shafitu, ja ka posqare, të gjitha përfundimet janë që objekti është në regull dhe mund të vazhdohet. Si pas Aliut, qytetarët Ferizajas po përsojnë shumë nga e gjithë kjo situate mos vazhdimit të punimeve të objekti spitalit, i cili u lanë në gjysmë para një kohë. Ministria, që në këtë rast duhet me thonë qeveria, nuk e ka dert gjendjen aktualit të spitalit në Ferizaj.
nuk ka në Kosovë gjendje më të mjerueshme asnjë objekt në Kosovë. Është numri minimal i shtretërve. Qytetarët duhet me ditë, edhe ministri, që na kemi negociu, kemi bashkëpunu me spitalin, që mi lanë hapsirë, mi kriju hapsirë të rej në QKMF, do më në objektet e komunës, sepse nuk ka hapsirë në spital për reportet të reja. Ministri e din, se ja kemi bo me dije, që edhe autoambulancët ja opëm shërbim. Ja kemi dhonë në shërbim edhe agregatin. Do më në është gjendje e mjerushme. Për kundër vullnetit madhë që e kanë stafi shëndetësor. Po, me që thatë është, kushtet janë shumë minimale për ato që e meritan Ferizajt edhe qytetarët e Ferizajt. E këto vanesa sigurisht që janë ndam të qytetarëve, po, ministri, me këqarë dhe po e thamë prapë, sepse kemi posë respektin që mos më shprej, dhe mos mi dhonë kësoj punë në gjyrë politike, po ministri me gjithatë nuk është të posë gole, nuk është të posë dertë, pëse Ferizaj dhe qytetarët e Ferizaj janë të vujtë për një objekt, për një spital të ri, që së poku mu barazu me cendrat tjera të mëdha. Kujtojmë se Ministri Shëndetësisë Arben Vitia në vizitën e ti të fundit në Ferizaj, tha se spitali përgjithshëm do të bëhet në vitin 2026.